edhe njëherë kam dalë gjithmonë që të jem boss edhe mos kem një boss mbi kokë. Mirë se vini prap njerës në podcastin ton, How to Girl Boss, 101. Unë jam Nesa, me Guzimin, edhe këtu në studio me neve janë Qanie Selimi, edhe Rita Sinani Halimi, dhe do flasim për gratë në biznes. Po, kemi gjithë sot me folë për gratë në biznes, gjithë se ju më përdini, në gjithë epizod flasim për një sektor caktum. Sot e kam shumë interesant, se unë jam komplet hiç business oriented. Unë jam, edhe du të mësoj të këtyne grave për atë. Po, më mësu edhe unë shumë, për me pa ndashta me mështi me motivu edhe mu me mëndu po. Në mënyrë nashta ma shumë në business oriented, po e shohim se që është vazhdojnë podcasti, po para se me njësë edhe me prezentu musafirët edhe me zhvillu bisedën që keme me zhvillu sot, unë veç po të regoj që po, podcast How to Girl Boss, një që në një, mbështetet prej ISD-së dhe Democracy Lab, edhe neve si iniciativ Gender Equality Now, që i jemi më një vjet aktive në shoqëni, kemi vendos me vazhdu misionin ton me këtë projekt. Ju e dini që misioni jonë është me kryu një hapsin kirë dhe të pavarur për gra dhe vajzat, me shprej eksperiencat e tyne, edhe me pas mundësi tjera vajzat dhe gra, me mësu për eksperiencës të zonjave, sot që i kemi në panel. Fillojme ma vetin, okay. Mundemi. Mirë si u gjetëm njerë. Mirë së ardhën. Falënderit. Një kështu short introduction nga se cila nga ju. Qanie Selimi, nënë e dy fëmijëve, nga Tetova dhe biznesmene 16 vite karrierë. 16 vite karrierë, po. Unë jam Rita Sinani Halimi, jam nënë e një djali 2 vjeçar, prej Shkupit dhe jam 3 vite gati në biznes. Shumë mirë, kemi me folë edhe bashkë të me krahasimin se qysh u kanë para 16 vjetëve, qysh është tash me fillu biznes, po hajde të folim pak për bizneset e juja. Ju në tha që keni studiu pedagogji, tani punoni kredi shka tjetër dhe keni komplet një sen tjetër që u të heqni. Vërtet është, dhe më thënë, unë them fakulteti drejtimit cakton vetëm profesionin, po ajo që ka unë bëjnë, dhe më thënë, karjerën time është komplet ndryshe nga ajo që ka kam mbaru. Unë fillimet e mija, do më thënë, i kam njës prej në vitin 2006, që kam qenë shumë ere, edhe tash jam, nuk është se jam shumë vjetë, kështu që ishim vite tjera atëherë. Kam fillu në një qendër për trajnime dhe kurseve gjuhëja informatik dhe matematik. Shkolla Neting quhet në Tetov. Po që ka pas bëj pak me pedagogji. Që ka pas bëj pak, po që ka qenë gjithçka ndryshe, sepse ishte komplet pjesa menaxhimit mrenda në institucion, edhe e nisa e fillova si ide, për arsye se gjithmonë kam qenë si vajzë, nuk kam dash të kem bos, kam qenë gjithmonë kam dash të jem vetë bosi i gjithçkaje. Unë jam një vajzë me tre vëllezër dhe kam qenë pra bosi në shtëpi, pavarësisht asaj që i kam pas tre vëllezër dhe edhe njëherë kam dash gjithmonë që të jem bos edhe mos kem një bos mbi kokë. Punoj për vete. Punoj për vete dhe kjo ka qenë ajo pjesa që më ka shty. Kuptohet që unë fillimet e para kam marrë një eksperiencë në një institucion tjetër që kam qenë voluntare në atë punë dhe fiks mas një viti vendosa që të hapi shkollën. Faktikisht nga nevoja në qytet, sepse në qytet ne jemi në qytet në Tetov, një qytet me dy fakultete, me shkollat mesme që mungonte pjesa e një institucionit ku duheshte nxënësit, studentët mësojnë gjuhët e huaja ose kurse të ndryshme, domethënë për pjesën e matematikës, informatikës e kështu me radhë. Dhe nga ajo nevojë e pashtarësyeshme që të hapi edhe shkollën. Fiks deri në vitin 2013 faktikisht ka qenë, ku kam punu intenzivisht edhe me shumë dashuri e kam bërë këtë punë, sepse gjithmonë kam dashtë të bëjë diçka që i mungon vendit tim edhe qytetit tim. Që ka qenë nuk kam dashtë asnjëherë të kopjoj, gjithmonë kam dashtë jem ajo e para që të ofroj diçka që ka mungesë në qytetin tim. Sepse atëherë isha e rre dhe në momentin që më lindën fëmijët,
Unë kam djalin që është 19 vjeç dhe vajzën që është 10 vjeç. Që faktikisht në atë kohë kur isha e lirë të themi që nuk isha prind, nuk isha nën, ishte momenti që unë e shfrytëzoja maksimum dhe kisha orarin e punës, nuk disha kur fillon edhe kur mbaron, isha 16 orë, 16 deri në 18 orë punë. A keni pas në një frikë kështu gjatë procesit të karierës ju? Në fakt, në atë fillimet e mia, Nesa, ka ekzistu një lloj frike, sepse ishte fillimi, ishte një kohë kur vërtet nuk ishte ndëgjume, paraqitjet ekzistonin, sepse unë isha e martuar atëherë veç, kur fillova me biznesin edhe, si dihet, si gjithmonë, në atë kohë ishte... Kur bësh nuseve do duhet të rishën shpi. Pa tjetër, ju si pa faqut ose, në atë ose po, dhe keni profesion dhe shkëllë e Rita, po. Po. Para se me kalu të kjo, apështë da të gjërëm edhe storin e Ritës. Rita, edhe ju këtë një studiu fizioterapi, edhe keni bërë këtë speechin. Keni fillum krejt ata që keni mësu në fakultet, e keni këthu në biznes, edhe tashti keni... Paka shumë, po. Në fillim unë e realisht e kam, si fëmi kam qenë handballiste, edhe kam mbaru shkollën e mesme të sportit, përshkak se isha handballiste, mirë po, përshkak lëndimeve që i kam pas edhe operimeve që i kam pas realisht, kam pas mundësi me shku në rehabilitim shumë shpesh, edhe atje unë e kam pasë çka do të thotë realisht fizioterapia, se deri atëherë unë nuk isha njoftuar me profesionin e fizioterapisë, edhe tu e pa benefitet edhe krejt ato të mira çka i ka fizioterapia, u nxita disi që të hyje dhonë në atë profesion. Edhe u regjistrova normal në fakultetin e fizioterapisë në mjekësi, në Universitet Shënd Kirilit. Mandej, prej vitit parë faktikisht atje kur isha, isha pak më ndryshe se tjertë, nuk e di pse, unën mjekësin gjithë e kam deshtë, mirë po u futa shumë thellë faktikisht në profesion, edhe fillova qysh në vitin e parë me punu, diçka, edhe pse gjithë presin, në fizioterapi, po, se gjithë presin basi të ambarojnë fakultetin ose të kryjnë edhe diçka tjetër edhe mandejt fillojnë, unë fillova me njëherë. Punonja me një ordinancë tjetër edhe atje normal praksa e bënd vetën edhe mandej në basi kalun disa vite e mbarova edhe fakultetin edhe u martova atëher edhe ka qenë po e fështirë pak se enda është mentaliteti tek ne pak ma mbrapa të themi për disa gjana. Si e ka përqyt atë moment? Ose zakonisht e kan edhe këtë pjesën, për shembull ke një profesion je bën nuse tash edhe do duhet shkosh një orat caktum që shkosh ko për fëmi sidomos e pëlqen shumë mësuse tjesht edhe shkosh 4 orë edhe kryet puna shumë e pëlqen profesion ti tash e ke edhe pjesën e obligimit familjar të jesh nuse të bësh edhe ato traditat. Ka qenë e vështirë, nuk mundem ta them se ka qenë e lehtë. Ende është, ende është. Unë nuk e di, mendoj se tash është kalua, jo sepse gjenerata e vjerijave të reja, unë mendoj, I kanë mësu dëgjëra, sepse ato i kanë kalu vetë këto sfida, edhe unë mendoj se nuk dhe kemë problem që ta, dhe më thonë, ta akceptojnë edhe ta pranojnë një nuset re. Si me ndesh, Rita, që ti e nuset ma re. Si e ma re, unë e flasë për pjesën ma vjetër. Jo, se është problem, e kuptoj. Nuk mire ka, do më thonë, ka qenë edhe ma herat ashtu, mirë po tash ka fillu me pas ndryshime realisht, tu pas faktin parasysh se unë edhe prindi kam të dytë që janë edhe arsimtarë dhe vla o miret me biznes edhe kret, edhe nuk e kemi pas realisht shumë problem, asun se kam pas problem edhe në bështetjen e tyre, kam pas gjithmonë që me fillu me biznes realisht, sepse... Unë mendoj se njëri u fillon me biznes atëherë kur nuk është i kënaqur për asaj që e punon. Am kupton, për shkak se se cili i din aftësit e veta edhe e din se sa mundet me arrit realisht edhe qka mundet me bo edhe me dhan për atë profesion edhe për atë mendon edhe e merë hapin për me fillu një biznes edhe pse është rand, nuk është letë sepse une përveç që e menaxhoj biznesin une edhe e punoj profesionin e fizioterapisë apo më kupton, une edhe punoj 12 orë me pacienta edhe plus në ndërkohë non stop jam menaxher i biznesit. Ama ok, Rita, jeni fillim për atë arsye se do vjen një moment ku edhe unë kam bërë të njëjtat. Po, ama... Domethënë do vjen një moment që ti do jesh vetëm menaxhuese. Jo, jo, s'besoj. Jo, jo, jo. Jo, unë të tregoj për eksperiencën. Nuk besoj. Edhe unë e thosha kështu. Sepse kur unë e hapsha vetë derën,
E mbyll që në derën, po. Edhe u bote, dim dhejt e natës unë atë e mbyll që a vetë, ma sigurt. E kuptoj, mirë po. Zbesoj që asë konë, përveç që ka prejkë që a vetë, zbesoj që a vetë, shte vetëja ime. Dalimi me ndoj se është, unë për shembull jam shumë e trajnume, më kuptojnë, me teknikat krejt ndryshe që ka i punoj prej tjerve fizioterapeut që janë average, me tash nuk po du me disponit. Ma të avancume, i kje. Janë teknikat shumë të avancume që momentalisht prej shqiptareve, femrave të muni bëj ato, apo më kuptojnë, edhe tash ti, është pak problem me lanat profesionin si hands on. Unë jam fizioterapeut hands on. Ti nuk dhe e luash, ti dhe duhet ta ushtrojsh pa tjetër, po jo në nivelin që ushtrojsh tash. Po, e kuptoj, e kuptoj faktë se është pak edhe probleme me menaxhujetën edhe private, edhe profesionale edhe biznesit. Unë kuptoj në shumë rang. Sa këni pas përkraje pi bashkëshortëve t'ju i? Shumë. Gudima, unë e them kështu, për para du t'kesh përkraje prej vlezrive babës, që pas taj të të vje përkroja prej burra. Po, definitivisht. Se se nëse këtë nuk e ke, ti këtë përkroje prej personave një herë shpis që me shkujt e par janë baba, vlau, pas taj vim buri. Unë mendoj se atëherë do jetë me vështirë që nëse se ke pas përkrajnë e babës, se ke pas përkrajnë e vlau, ti ta kish përkrajnë e burit. Se thot, po qa ti ishe atje, ato së përkraj, kërë kushtë të pimë, ka ashtu momente. Mirë po falja saj që faktikisht unë flasë për vetë, unë kom pas për krajen e babit njëherë, sepse kam qenë një vajzë vetë me në shpi, me tre vlezër edhe ishte ajo, isha bosi i shpis, edhe isha fjallën e parë, babi ma jep të mua, pastaj vlezrive, edhe normal që ajo vazhdoj se unë isha e rritur ashtu, nuk mund të burje më ndryshet veproje, sepse unë isha mësu, unë e mersha fjallën vetë, nuk pričajt ma jape, ose mersha veprimin, pa do me thonë, se ti duhet të më përkrahish. Totalisht është normal, ja. Edhe ne jemi rrit në atë mënyrën se duhet jemi të pavarur, gjithë fëmijët jemi rrit ashtu, edhe prej shumë herët e kemi marrë atë pavarësinë edhe atë vetbesimin realisht që ne mundemi vetëm i bëjmë gjërat. Edhe tash vetbesimi është domethënë ti që sillet në krejt episodin. Pika kryesore është ajo, nëse nuk e ato nuk e ke, nëse nuk e ke prej domethënë të zhvilluar me prej fëmijëri, edhe për krajen ti nuk mundesh pastaj mbas një kohë, mbas 20 vjetëve, 22 vjetë kurtiv, domethënë familja është çelësi kryesor kur të jep për krajen dhe ti të rritish vetbesimin dhe të guxosh fort edhe të bësh ndryshime që të marrish hapa të mëdhaj, sepse pavarësisht situatave ti do hasesh në disa sfida edhe paragjykime. Dhe ti duhet të mbash, domethënë ta dish se forcën tënde, po. Më pëlqen shumë pasioni me cilin të fol për profesionin tuaj, edhe po duam ju pyet cili është më çka ju motivon? Çka ju motivon vazhdimisht? Çdo ditë që për shkak të katërt me orë ditë të punoni, çka është motivi numër 1? A më të folon e po? Hajde. Për në fillim. Ana financiare normal. Jo, s'është problem. Apo jo. Ja, ja, nuk është gjithçka te ana financiare, seriozisht. Në fillimet e mia faktikisht ishte ai si ta them pak më mirë. Gjaja më e keqe që ka mundet me bu dikush është me diskriminu dikënd edhe me nënvlerësu dikënd. Edhe prej asaj se çka unë kam kalu realisht para se me hap qendrën në për pjesë tjera ku kam punu faktikisht në për institucione e krejt, më ka shty mu se unë e muj me më ri ma shumë. Am kupton, sepse nuk jam e mvartë prej asë njerit prej e tynve, edhe muj me bo punën qashtu lirëshëm se unë e di me bo realisht, pa qenë pa pas bos realisht, se në fillim ai ka qenë motivi maj madhë, se unë e muj vetë. Mirë po, mandej, mbasi e hapa unë e qendrën, motivi maj madhë që unë e kam prapë edhe vazhdoj ta kem non stopat motiv është ajo knatësia edhe feedbacku që unë e kam nga pacientat. Se një ftyrë e lumtur në fund të rehabilitimit, se ti e ke kthy prej një gjendjes që më parshme që ai s'ka mund ndoshta as me ec, as me lëvizje, as asgjë, edhe në fund ai ti ja mundson atë. Ajo s'ka as problem. Unë nuk kam shumë lumtur, unë kam shumë lumtur vitin e kaluar, janar, në terapive në qendrën e rritjes, shumë i lumtur, se më isha lirisht në me hec. Besoj se qaj është motivi maj madh edhe të i pa krejt ato gjanat ma treja që ka bohen shtetet tjera që në Macedonia është shumë ma mbrapa prej atyve, edhe ajo motivon se pse unë mështi si janë në Macedoni realisht, në tërsa ka munges. Më kupton,
Faktikisht te une është pjesa që un jam motivu gjithmonë kur kam pa atë feedbackun te trit edhe te trejat që faktikisht kanë marrë një te eksperiencës time kanë marrë shembull, kam qenë shembull për trejat edhe vazhdoj të jem dhe kjo është ajo motivi më i madh që më mban dhe un vazhdoj sepse nuk merrem vetëm me një biznes. Un nga viti 2013 kur lindëm fëmijët hapa edhe biznesin tjetër që është kopshti privat reja në Tetov, funksionon që gati 10 vjet. Edhe gjithmonë duke nista e pjesa e nevojës prap, sepse unë linda fëmijët dhe mu hap nevoja se unë e punën e kisha. Në posë kisha hapsir ku ti dërgoj fëmijët, se duhet shkësh në punë, po në një të nko duhet dikush edhe të kujdeset edhe për fëmijët. Është edhe pjesa e sepse erdhi edhe po, ajo ishte motivi ku unë vazhdova edhe po është se hejt. Ka dole se do me thonë si unë që e kam këtë probleme dhe shumë nana tjera me siguri e kanë. Edhe përveç asaj ishte pjesa që në kopshtun e tash 100% i kam të punësu me gjitha gra, sepse këtë profesion, më vjen shumë keq, për këtë profesion e bëjmë vetëm grat, se bëjmë burat, edhe unë kam vetëm edukatore. Edhe kjo është një diçka që faktikisht më shtiu që unë ta bëj edhe këtë punë, sepse në qytetin tim kishte mungesë të një institucionit, sepse ja ishin 5 kopshtet shtetërore, po nuk mjaftonin, sepse ishi full numri, edhe ti duhesh të 200 fëmijë ishin radhë presën, edhe ti që të hynë në radhë për regjistrim, edhe kjo ishte pjesa se unë e pashtë mungesën në qytet, edhe ishte op, hej, ka dole se isha unë gjithmonë ajo që të duhet marrë iniciativë, ka edhe këtë munges, hajde edhe këto do e bëj. Edhe ishte e pjesa e kënaqësisë që thot Rita, po, është kur ti shef feedbackun e prindërve, që hej, sa të lumtur janë kur vini marrin fëmijët, ose ai momenti që fëmijët janë të edukum, janë zhvilluar, janë socializum, janë të lumtur që edhe në rreth asaj, po. Prindët janë rehat, sepse e dërgon fëmijën, edhe 8 orë në punë nuk thirr në telefon. Aja, se di sigur të kupton, ka gjë më të madhe s'ka, se ekziston, s'ka çmim që mund të ta paguaj, sepse puna me fëmijë është një përgjegjësi shumë e madhe. Dhe tash ju tregoj edhe një diçka tjetër, do me thëmë përveç kësaj është edhe biznesi tjetër që kom hap, është për kujdesje pleqve në kushte shtëpiake. Kjo është puna që kom nisë momentalisht të zhvilloj me 3 komuna, dhe është Tetov? Projekt po, në Tetov me 3 komunat që përkrahet prej Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale dhe financohet nga Banka Botërore. Është projekt që faktikisht jepet pa pagesë në këto 3 komunat që momentalisht jam duke zhvillu. Është komuna e Tearcës, komuna e Zhelinës dhe komuna e Jegunovcës. Edhe si ide prapë erdhi kjo sepse shumica e komunave dhe fshatrave kam pasit nevojshme për arsye se moshën më tre i kemi të largum prej vendit, janë jashtë, dhe gjenerata më vjetër, do me thonë, jetojnë vetë dhe kanë shumë nevoj që dikushi të drokesë ndërën atyre dhe t'i shofe se si janë, edhe që japë ndimin, fundja kemi raste ku s'kanë nevoj, do me thonë, janë mirë, janë shëndosh, kanë mundësi, ki shërbim jepet të personat mbi 65 vjeç, pavarësisht situatës, do me thonë, është rast social, apo i ka kushtet, mirë po, ato kanë nevoj mrenda ditës që dikushi t'i lumturojë. Dhe unë jam shumë për knaqëm si jemi, që është një energjie pa parë dhe një motiv shumë i madhë kërë unë ta shkoj i takoj personalisht njëherë gjithë, e pas ta i bëjmë procedurën e dokumentacionit, dhe kur hyshti në shpje dhe thot një gjyshe, edhe një gjyshe dhe thot ma keni këthy dëshirën për jetë. Nuk ka gjë më të madhe dhe më të fortë që të të motivojët që ti 24 orë t'jesh në punë dhe të arish që t'japish këto shërbime. Kështu që unë punoj dhe marë energji prej di kategorive që janë fëmijët që janë më të pastër, më të dashur, më të mirë. Edhe këto që na kanë rritë neve. Edhe këto që na kanë rritë gjyshrit ton faktikisht që janë di kategorit, sepse është edhe thonja, dyherë bohemi fëmi, në fëmiri dhe në fleqëri. Kështë që janë di kategori që mua me japin energjin më të madhe, edhe do vazhdoj, pa më vërsi që asaj se unë jam e kyqët edhe në disa biznese që stra që nuk duhet, gjitha se nuk dele misioni. Kështë që gjitha shtu jam e kyqët edhe të Global Woman,
Për arsyet ja këto eksperiencat mija që tha që më motivojnë që unë t'i përcjeli edhe të gratë tjera edhe të vajzat tjera që të motivohen vajzat sepse ej, ne mundemi dhe ne edhe në Global Woman Albania është Global Woman e ka Mirela Sula që është në Angli edhe unë jam antare aty sepse në Maqedoni nuk e kemi është vetëm në Shqipëri, edhe në shtetet tjera në Zvicër, në Gjermani, në Angli, edhe kështu shumë era. Kështu, aty ndohen eksperiencat të gjitha grave në biznes që janë. Edhe janë eksperienca prej më të ndryshmeve. Ndoshta do duhet, po t'jen edhe treja që janë në biznesin e unë i ftoj që t'jen pjesëmarrëse në Global, përveç asaj që marrin eksperienca, lidhjen edhe kontakte shumë të forta, sepse ajo është gjëja më e madhe, sepse nëse do duhet ne të zhvillojmë bizneset, unë them që gjëja e parë që do duhet bëjmë është përkrahim njëra tjetrën. Pastaj i qojmë por gjithë ato paragjykime dhe gjithë ato gjona tjera. Okay. Nëse ne jemi shumë të forta dhe përkrajnë, bëjmë përkrajnë njëra tjera. Unë po duhet është të mjë pyjtë diçka në lidhje me nështë atë diskriminimin në këtë sferë. Tutim, në të na shofim ka raportet ndryshme, organizatet ndryshme që hullumtojnë edhe shojmë që ka qenë një raport i bën për një organizatë Reaktor, ku tregon të që janë gratë që kanë sukses më të madh në shkollë të mesme, janë gratë që kanë sukses më të madh në fakultet, janë gratë që tregojnë rezultate më të mira. Kur vjen puna me pas se sa gra janë në pozita udhëhese, janë shumë pak. Kur shohim se sa gra janë supermarket ose kanë bizneset e veta, prapë numri është shumë i vogël. Qysh mu, a ndikon, a bën shteti politika adekuate për mi kyç gratë në biznes, për mi ndihmu gratë në biznes, ose vajzave të reja që dojnë me zhvillu biznesin e vetë? Pashtu, kështu, ndoshta, ato, unë mendoj se numrat nuk janë real, Guzim, për shkak se ne kemi gra që meren me biznes, po ekziston edhe kjo pjesa ende, ekziston. Sa do që të themi, pavarësisht që unë kam 16 vjetë eksperiencë dhe Rita që ka njështë 3 vjetë, dhe më thonë, paragjykimet ekzistojnë ende, nuk janë ashtë ndoja se kanë qenë periudën time, po që prap janë aktuale. Për shembull, edhe kjo e bon që numri mos jetë real i asaj që, dhe më thonë, realisht, ne kemi bërë dhe një studim tjetër ku kemi kërku të shofim realisht sa biznese janë të regjistrume në emër të grave. Dhe në regjistrin që ndrohet del diçka tjetër, realisht është tjetër. Ti ke diçka tjetër. Edhe për atë arsye them se nuk është reale, sepse ka momente që thot po jo secila e merr guximin të dalë para ekranit ose para një mediumi të tregojë se unë jam tu e bëj biznesin edhe unë jam tu e bëj gjithë punën. Realisht është kështu. Gratë i bëjnë punët, burrat dalin, marrin fjalën. Unë mendoj kështu. Jan. Fillim tek ne ka qen tek un realisht ka qen paragjykimi më shumë ti se kam qen shumë e re dhe nuk kam lidhje me profesionin. Më kupton? Po, krejt kanë thënë se domethën se di pse trit mendojnë se nuk din. Nuk i di pse. Po, mendojnë gjithse vetëm të vjetrit kanë njohuri, nuk është e vërtetë ajo. Domethën me trajnime tashi që mundsohen mi pas, mundesh me mësu shumë edhe me ditë shumë edhe me punu shumë. Mirpo, po, ka qenë si paragjykim realisht kjo se s'kemi ditë me punu, mandej ka qenë jo femër, jo e re, jo se dia ki forcë, jo nuk i dia ki me mujtë ti me mbajtë biznesin. Me përballu kritë. Me përballu kritë stresin realisht, me mi përballu kritë anën financiare, që realisht kur të fillojsh prej zero është pak rëndë, kritë mi bo, mirpo me punë, kritë bo, nëse unë jam një tip që për shembull nuk kam dëshirë shumë përkrahje prej tjetër kujt, për shkak se paradoksje jemi në biznes, po, sepse nuk ka asnjëherë edhe përkrahje prej asnjë. Po, se unë e di se unë mundem vetëm të bëj. Ne i dimë aftësitë tona, ajo është, po, por ndryshe nëse nuk e dish aftësinë tënde dhe nuk ke besim te vetja, nuk mundesh me arrit kurrë. Mirë, paradoksime ka gjithë edhe prap ka, mirë po nëse ne nuk ja u vëndojmë veshën atyre paragjykimeve, mundemi gjithçka me arrit. Gjithçka nuk ka diskutime. Jo, shumë mirë se cekë. Unë jam puna më bën që me pas kontakt çdo ditë për tri, me çdo ditë me tri jam pjesë e këshillit një pjesë e bordit të një organizate që është trupi më i madh në vend. Edhe gjithmonë kur folim me trit, është çka ky paragjykim që
Zdin. Institucionet nuk na marrin seriozisht. Nuk na shohin si të barabart, nuk na shohin si kompetent për me dhanë mendimin ton. Guzim, kjo nuk është tash, kjo ka qenë edhe në kohë kur kam nisë une. Gjithmonë ka qenë edhe te pjesa unë, kam qenë 22 vjeçare kur kam nisë. Edhe kur më shifqin ka pas momente kur kam hyrë në bankë, për shembull, ma ka mbyll drejtori derën para ftyre. Pse? Po pse? Po se të shef një fëmi për para dhe ti hysh kërkosh një shumë të madhe parash. Po pse? Ta bel hikë se ti ku dish ti ti. Nuk të shef. Se është mësu të neve burra. Jo, burra. Do hyjaj burë. Edhe do hyjaj në bank edhe do kërkoje kredi ose do kërkoje edhe ajdi dale për balë. Po pse? Qa ka mune? Po e thashuna, ka që është kjo ka që e mentalitete që ka që pak maherët. Nuk ka dalë nga dalë, ndoshta ndoshta ka fillu. Po gjithmonë është ajo pjesa mirë e thaj që neve nuk do duhet t'i shikojmë ato gjëra. Jo, asnjëherë. Sepse nëse vazhdojmë ne i shikojmë se hey, ka dalë, se ato e kanë sigurinë. Sido që t'jetë, nëse ti ke besim të veqja, pa mbarësisht a i ke 22 vjeq, a i ke 42 vjeq, nëse ke besim se ne kemi 42 vjeqar në fanë një tash, ose 50 vjeqar, burë që ala nuk është pjekë edhe s'dit menagjoj asë një sen. Pa mbarësisht e saj që mund një vajzere 22 vjeqare të menagjoj edhe të bëjë një biznes, shumë ma mirë se një 50 vjeqar. Burë. E tash nuk hymë ta e pjesa... Për atë arsye nuk duhet t'i dëgjojmë neve se kemi paragjykime, se jeni të ri ose nuk mund një të nani. Kemi pas ato paragjykime, po ne i kemi të i kalu, sepse nuk duhet t'i dëgjojmë. Nëse keni besim të vetja, nëse ke qëllim, gjëja e parë që duhet të bëni qëllim, ti vëndon një qëllim. Edhe pamvarësisht asaj se unë kisha 22 vjeç, unë e disha ku duhet të mbrij. Edhe gjatë asaj rruge, normal që s'ka qenë shtrume me lule, ka pas therra aty që kam shalon. Po që unë kam ditë se këtu duhet të mbrij. Edhe pamvarësisht paragjykimeve, sharjeve, sfidave, barierave, duhet me mbrij. Unë aty do mbrij. Atë që tha, këndej ka hyja fjala, këndej ka dal. Po unë mendoj se ke pas besimin vete. Unë mendoj se trit realisht nuk kanë nuk po kanë çka më bën, nuk i di pse. Ne nuk seriozisht. Seriozisht, se ne për shembull nuk mireme as pak me këto gjëra, se çka thonë tjetër për shkak se s'kemi kohë. Totalisht ti je kurta. Nëse unë rrinj në shtëpi, unë kam kohë me mendu se çka po thotë, çka po thotë. Edhe pse ai, pse ky, pse kështu edhe. Në atë mënyrë ti e ul nivelin e vetbesimit, apo kupton se i mendon edhe jeton për të tjerat, nuk jeton për vete. Edhe mendoj se ajo është mungesë edukimit familjar. Jo, për shembull, nuk është problemi te paraqitimet, jo. Për atë thash. Po. S'duhet ta llogaritim problemat pjesë. Edhe për atë mendoj se se femrat në përgjithësi tash janë rritme atë mendimin se ato do të mendajnë në shtëpi me bobukën. A më kupton? Që është gabim. Ka keq, ne ta kaq po ndonë ajo me ndaj të shtëpi se ti ke si të duhet. Po edhe ne po bëjmë botë dy, ne bëjmë bëjmë gjithë nga kemi bëjmë dhe vazhdojmë ti bëjmë. Kritikojmë se ajo është nevojë. Ta bëjmë edhe fëmin, ta hisim edhe biznesin, ta bëjmë edhe tregullohem, shkoj edhe në takim, shkoj edhe në emision, shkoj. Po, patjetër, po, mirë po, edhe çfarë do ajo se nëse për shembull dikush më i vjetër, në familje e kam fjalën tash, ti rritesh me atë mendimin se rresht se ti nuk den, rresht se ti nuk e ke fjalën këtu, rritet se jo në rolin gjinore që përcaktohen dy fëmijë dhe që përcaktohen, që janë të gabuar realisht, edhe ndoshta ajo don me bë diçka, po nën vedia nuk e lën, se ajo nën vedia i thotë se ajo nuk den. Po, kupton? Është një gjallë frika faktikisht që përcjell se ajo nën vedia ka regjistruar pjesën se ti rri se nuk dish, ti rri se nuk duhet, ti rri se s'ban, s'ban, ajo pjesa se s'ban se ti e vajzë, ti rri se s'duhet, ti rri se s'di, edhe nën vedia ka regjistruar. Kjo pjesë si ta ndryshojmë, është edukimi familjar, mënyra vajzat si rrisim, edukimi familjar, një pyetje tjetër për vajzat. Unë kam 22 vjet, tu shku për 23. A mendoni që ne që jemi mas 21 vjetëve si femër, ai kam kum këto vajza do me të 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 shka është ajo pjafio? Ako ende aty hapsit për të ndryshu? Ti je në fazën ku... Do me të moshatare të mija. Për me ndryshu dohet me marrë hapin vetë. Apo më kuptan, si shqipet. Si që jipet mundësia unë atë e kam. Mundësia dhe konfidenca që ta marim. Mundësia nuk do duhet ta presëm të najape dikush. Mundësia nuk do duhet ta marim vetë. Ajo është do hap që ne e bojmë është vetë. Mos prit asë kërkush të ta reguloj e karikën për të ullën këtë tavolin. Ti do duhet gjesh vend edhe të ullësh në tavolin. Bra. Okej, okay. Unë ta është të përdu me cekin cim tjetër bizneset. Na rritëme me në shëqni ku gabimet ose dështimet janë tabu, nuk folin për dështime. Dhe kure, edhe nëse bot një biznesmen,
është e pamundur në familje tona me marr 4, e leje më me dështu me një biznes tjetër. Sen djet, po, sen që diet që nëse ti fillon biznesin, normal që do kesh dështime ndonjëherë. Na nuk folim shumë për dështimet. A mund ju me na tregu pak për ndoshta gabimet që i keni bën biznes ose për një moment ku ka qenë shumë i vështirë, ku keni thënë nuk muj më me vazhdu që të sen. Se ajo besoj është frika më e madhe, që ti investon financat e tua ose prej kudo për të thu, ko dhe thu, çka nëse ky sen nuk më shkon si duhet. Nuk vesh. Un për vete nuk kam nisë me ato çka nëse nuk. Se ekziston fjalë orientim. Çka nëse nuk. Ska. Vi. Kam e vesh. Domethën, unë do bëj, unë Un mundem. Ka qenë një moment që bashkëshorti ime mban mend kështu fort. kur kam vendos për të hap kofshin, kam qenë zyrën e shkollës. Dhe nga situata se mbajsha vajzën në karrocë, se ishte 8 muajshe, djalin e çojsha ke mami, vajzën e kisha në karrocë, se ishin shumë afër njëri tjetrit, vajzën e kisha në karrocë dhe ishte momenti që un duhej të ta mbaj atë të jap gji, ta mbaj në zyrë, edhe të vazhdoj të bëj punën në një kohë të trisi edhe vajzën. Edhe ishte ai momenti që për një nën, për një grua që menaxhon biznesin ishte shumë vështirë. Edhe duhej të gjithkohën tash un edhe të menaxhoj edhe në zyrë të kem vajzën. Edhe ishte momenti që unë vendosa edhe ulem për para kompjuterit tim, mbaj mend si sot, ka qenë viti 2013, ulem, hapin në atë kohë veç Facebookin kishim, Facebookin tim personal, hapi kompjuterin, hapi Facebookin edhe shkruj, ndëgjoni, risi, hape qendra e parë edukative për fëmi, Rea, emrin e vajzës e futi, Rea në tetov, më e keqja, më e forta, nuk është e keqja, e forta, që unë jap datë. Oh my god. Me për sa kohë vetë sa pra në momentin që e dhash datën deri në momentin që duhej të kishte 4 muaj. Nuk kisha as biznes plan, nuk kisha as aplikim, nuk kisha as objekt, nuk kisha as licencë. Por a e vetë një gjë që kisha, e kisha vajzën në karrocë. Edhe isha ajo që unë e disha se çka duhet bëj për një fëmijë. Edhe ky në atë moment bashkëshorti im ka qenë në punë. Edhe kur hap Facebookun edhe më lajmërohet në telefon. Qish ke bo? A je normal, qka je të bo në këtë moment të afshish? Edhe unë them, unë e di qka bëj, edhe unë mundem, edhe unë dhe e bëj edhe mbylli telefon. Kjo ka qenë fjala që ai thot unë asë njerë të ndarën, se ti qam ke thonë edhe këm vazhdu. Edhe kur shkova në shpi, edhe më tha, ti sincerisht nuk je të kuptu. Ku do marrish njerë, kjo ka qenë fjala, ku do marrish financat? Thas, a ka mundësi të më tregojsh në logarinë tënde bankare, sa lek i ke, sa para i ke? Thash, momentalisht i kam 50 euro. Tha, mirë dhe i rua, je normal, ti me 50 euro do në të hapish qerë dhe private. Po më rëthash, dhe hapi, për nuk është gjithë shka të parja, të ideja është. Dhe kom ideja. Dhe kam e të një rrasë shumë interesantë. Kjo është ideja ime, o dhe une, do e bëj se une nuk mundem njëtën ko, unë jam të maltretu edhe vajzën se e kam në zyrë, unë duhet bëj, mu nuk më bën problem se une e bëjsh edhe punën. Asë një sent nuk më shkon të minus që thunë mangu, po unë e ndjeja maltretim për vajzën se unë njëtë në kohë aty e vëndojshë në gjumë, aty e lujshë me ata, aty bënte, bëjshë ushqyrjen e saj edhe tësha, unë jam të maltretu vajzën edhe unë pa qeter të duhet gjejtë gjithje sepse ty si burë nuk dhema jo se ti shkon në zyrë atje, punon shumë mirë, dalish në kafe në paus me kolegët e tu, a unë e di që fa ndjej duke rrit atë vajzë aty në zyrë. Tash ti nuk mund të më kuptojsh, kur do ti se ke mundësi tash të më kuptojsh edhe mos ashtu. Jo, ja, po i thash, a mundesh ti ta bësh këtë çka bëj unë? Jo, tham, e di, tha unë se s'mundem. E po thash, atëherë mos fol. Nëse atëherë e di unë çka bëj. Atëherë më dhe 50 euro ti bëjnë çe. Jo, ma e ke çka qenë se s'kam dash prej aty. Se dhe shalë, zdu kur gjo prej ty, se pas taj për ma përmendën, ti e bëj vetë une. Edhe vërtej ka qenë ajo pjesa që une sot 10 vjetë funksionon që erdhja edhe me një rezultat shumë të madhë. Steve, amazing, your success story, kjo është Rita, hajtë regonat ti momentin të anë. Dështim që kam pas më njerë.
Mbas dy viteve faktikisht kur e hapa ordinancën për herë të parë, se unë e kam pas një ordinancë në tjetër lokacion, mandej e hap... Në Shkup, po, në Fushtopan. Edhe mandej, mbas dy viteve vendosëm e hap qendrën e parë për Baby Spa, realisht në Macedoni. Qka është Baby Spa? Baby Spa jo është qendër ku trajtojnë... Që në tojnë bebe? Po, që në tojnë, faktikisht, po, prejnë dy javë, deri në moshën 3 vjetë, faktikisht, ato janë, është... Ne jemi qendra e parë që e kemi bërë këtë në Macedoni, edhe ideja ka qenë shumë okay, mirë po... Te, për avantgard, shumë avantgard. Gabimi ishte se hyran partneritet. Qatia është gabimi maj madhë që e këmë bërë dëri tash mendoj, edhe ajo funkcionoj vetëm 3 mujtë se unë jam pak temperamente, edhe pala tjetër ishte... Çka thot gruaja? Am kupton, edhe nuk mundem u pajtune me çështo. Mashkullishte? Mashkullishte, mirë po problemi është se unë e ndaj punë edhe jetë private. Am kupton, nuk i bashkoj jetën private me biznesin. S'ka nevojë, absolutisht s'ka. Po problemi tani është kjo, se shumë e përzin realisht me mendimet ku e dijon në shpes, nuk e di. Edhe vendosam pas 3 muajve fiks ta ndërprej, komplet partneritetin. Atë shpejt? Tre muaj? Edhe pse ishte, për me njëherë filloj me urit faktikisht puna në biznes, edhe shumë mirë shkojke për 3 muaj, te për mirë. Se ka qenë munges, gjithë ka qenë është e re, është... është mirë. Mirë, po. Po, mirë po ndërprejta, edhe ta është e mbylla. E mbylla, thash, asë një anë hiqë. E mbyllim. Jo, asë një anë hiqë. E mbylla dhe ta qka me bo, se idejën nuk kisha dëshirë me ma marrë. Am kuptuan se ideja ishte e imja. E mirë ideja. Edhe ta shte dohet me bo diçka që une me vazhdu me punë. Me Baby Spa që mos ta lasi si projekt, faktikisht ishte shumë e minë. Edhe ndërlidhët me fizioterapinë. Edhe qka me bo, po lipi une vend, lokacion 3. E gjeta një lokacion, qeraja ishte, s'kam koment, s'ka lidhje, edhe tash pithamam ati personit, thash, okej, okay, une po m'pëlqen shumë vendi, tash ku jemi realisht, po m'pëlqen shumë vendi, thash, po, une kam i shku në shpit, mendoj pak edhe t'ja përgjigje dheri ma vonë, edhe shkoj në shpit dhe ullem kështu dhe mendoj, qa kam me vota, është edhe qysh mi bashku, po, qysh mi bashku e shof i kisha vetëm 500 euro. Miri, paske postin krasim me mu. Po, vetëm 500 euro i kisha dhe bashkëshurët me avon, qa ki me bo, tha leje ma mirë krejt, vazhdove që aty, thash, shka? Thash, s'ko shansa, thash, unë e marë, edhe i shkruja ti personit, dhe thash, okej, unë e pajtona me qirojnë, pajtona me krejt, thash edhe kam e ndërtu. Ka vën? Ja. Edhe po shkojnë në nesëm në prap, do me thënë as plaka s'ka pas të dyqanin. Hiq. Edhe në momentin që është tash qendra, është ndërtu për 5 javë, komplet. Që ajo ka qenë sfid e madhe, realisone, kam punu edhe të në Fushtopan ku isha të lokacioni parë, prej 9-7 punoj isha tje, e u shkurtova pak orarin, prej 7-2-3 në mëngjes, risha të lokali ri, për me regulu, se o deshke për një kohë të shkurt që mos ta la realisht edhe Baby Spa-en me dështu. Edhe mos më marti kushtet e një dej. Edhe për 5 javë e regulum, edhe e hapëm qendrum faktikisht, edhe të fizioterapis, edhe të Baby Spa, do më thonë, tash është në 3 sektore qendra, edhe fizioterapi, edhe Baby Spa, dhe është për fit body, nuk është vetëm fizioterapi. Të triat janë me një vend, që realisht për 5 javë, une nuk e kam ditë krytë ku e kam, edhe nuk e kam ditë që shekun bo, nuk e ditë që shekun bo. Veq e di se... Nëse e ke ide, nëse e ke dëshiren, unë them dëshira e zjartë për di qka bohet. Sepse unë e them atë rrugë që kam kalu unë nëse nesta do duhet bëjë nesta prit ka dalë që aty ka dalë se këto po kujde se unë bëna gabim ti mos e bon në rrugën tjetër po. Edhe kjo është e pjesa që zakonisht motivohen trit edhe kur vin ju të regoj ka dalë eksperiencën ti me ti duhet ta marish sepse prej eksperiencës ti me domësosh nuk di bësh gabime që bëna unë me kupton është kjo që themi vajzave që digjojnë jo vish vajzave kush do që digjon që mundin i kontaktojnë juve, nëse kanë nëse kanë nevojë, do me thonë të marim prej eksperiencës tonë. Totalisht. Do me thonë, janë të lira që të marim, më zbëjnë ato gabimet, për shembul, ja, edhe Rita ka, edhe unë ka. Hej, që ka me ndonë, për këtë sen, gjithë i thonë, edhin qka?
Po bone. Bone. Ose, ose jo, jo do se veçë ke se e ke shkel një herë atë rrugë e ke bo, e dish, atë sfit, ato bariera i ke thyje dhe e ke bo atë sfit. Pjesa e qiros më ka ndodhe njëta kur kom bo transferin e qerdës e një vjet. E di kur shpejtojsh se nuk shkon të gjepi, por shkon të koka, të ideja, të dëshira. Edhe une nisa, une realizova datën që dhash, na datë kom bo hapjen. Nuk dola prej date, tamam fix une realizova arrita gjithçka nat dit 24 orë splesha, domethënë as hajsha as pisha, gjithçka e realizova. Dhe gabimin që e kam bënë në biznes quhet kjo që un fix mbas një viti që e hapa atë shtëpi e ndërtova, e rindërtova se ishte total katastrofë. Un mbas një vjeti bona. Se po se kërkesa ishte e madhe nesa edhe nuk më mjafton të hapësira. Edhe un bëj një lëvizje, që kjo është gabim. Do me thonë, lëvizje mund të bëjsh për një shkallë. Jo, atë shumë. Une, jo lëvizje një shkallë, unë prej një në dhijet. Po, edhe unë jam momentalisht. Do me thonë, ishte e pjesa e lëvizjes prej këtu, edhe ajo është qiro shumë të madhe. Po, unë jam momentalisht në atë moment, realisht. Ajo është këtu, jam edhe e kisha një presion një muj, faktikisht nuk e disha për në me, se disha ku jam, edhe se e ki atë momentin e frikës tash se e rita shumë për me një herë edhe a thuka me mujtë mi menagju krejt po, nëse dush edhe se jenë komfort zona, ma realisht në biznes nuk ka komfort zona nuk ka, jo se existat dhe komfort zona jo, nëse jenë komfort zona, jenë non stop që aty ti e desh jenë mirë që aty edhe frigohesh dalish pre asaj pjesës tënde shusha ajo shfiqë Fisni po, që është partneri joni këtu kolegi në thot që në Shkup, ose në Maqedoni gjithmonë mund është përqeni pari, se ka shumë pak ide që është villohën edhe sene. Pa. Unë përdu mjë pyt juve, cilë është mesajë për vajzat e reja që përna dëgjojnë. Në këtë vend, ku mund me qenë të parat për se cilin sen që dëshirojnë me bo, ju qëfar mesajë vjetë? Unë mendoj se mesajë me i fort është ajo që ka kam bo, guzimune. Kam shiku nevojen që ka ka qenë, dhe nevojet ne i kemi të shumëta. Kështë kapni idet, mos shkoni të kopjoni. Kapni idet që ne kemi nevojat mëdhaja në se cilin qytet, nuk flasim të top shkup, po në se cilin qytet nevojat janë të ndryshme. Unë, kur e kam hap shkollën, e kam djej nevojen e asaj, sepse kam nges të tijith. Kur kam hap kopshtin privat, njët e kom djej nevoj, duke më rastis do me thëmë në lëkurën time njëherë e pastaj, dhe nuk ka gjë, rezultati është ekstrem i sukseshëm nëse ti nisish diçka, dhe më thonë në bastë të nevojes. Ti e ke të garantum suksesin. Sepse është e nevojshme për se cilin. Apo? Kur është kopjim e diçkaje, atëherë egziston reziku. Sepse konkurenca e konkurenca e bëndë vetën, sa të shatë thonë. Konkurenca e bëndë vetën, e sakt është mirë. Po, prap, duhet ta bësh një diçka që dalohesh për e tjerve. Edhe pse ka konkurencë gjithë ka me pas, edhe konkurenca është mirë. Realisht se ty qëtyn ma shumë e punu, mendimi jem. Mirë, po, jetë bësh të njëtën që bëndë konkurencë. Jotë bësh të njëtën, jo. Jem gjithë mund të ajo diçka të shtojsh. Kompetenca të shtojsh. Pa asaj që ekziston një qendër reabilitimi për shembull. Po ti ke pruni diçka të re që ai tjetri nuk e ka, kupton? E kjo është e re atëherë, është ideja jote. Po, po. Edhe që edhe kopjohen mbas, kupton? Okej, po. Jo te unë, jo te unë e kam. Ti kanë kopjuar. Po, po, s'është problem, nuk është problem ajo. Po skopri, unë e shof si ama, dëgjoni, vetëm, jo, originali me kopje nuk është e një. Jo, si. Nëse unë jam originali, e kam nisë në vitin 2013 qërë dhe nuk mund bëhet njëta që ka nisë para një vjeti. Edhe unë kam kopju ka nisë në të tof, kam bëhë kopshte. Kom të gju, po. Po nuk është, nuk mund tjetë, sepse unë jam originali, ato qërët kopje, ka shkëm të kreatimin originali. E din që ka është një thënje, që instruktori më thëtë gjithë, se unë që kam teknikën e Zen Secretit, jam e vetëmja shqiptare në Evropë, që punoj Zen Secretit, full practitioner, faktikisht, është Zen Secretit, Zen Secretit, po, është një teknikë që për shembull duhet vetë me diagnostifiku pacientin, nëpërmjet testeve manuale, edhe me trajtu, prap me rritestu. Që realisht ne me gjetë shkakun, sepse është varë një problem, jo me trajtu simptomen, sepse nëse trajtojmë si përfaqësis, s'kemi sukses. Së të shkoni të thelbi, po. S'ka sukses, po. Gjithë mund du të me gjetë thelbin e problemet, edhe pastaj me trajtu në gjdo sferë, jo vetëm fizioterapi. Edhe ajë gjithë mund më thotë mu,
Se unë i tregojnë për sfidat që i kam edhe përgjigja ti është you want to be the wolf, right? Not the sheep. Edhe nëse unë e du me qenë ujku, duna mi përbalu krejt. Apo më kupton edhe duna me qenë e fort, yes. Me pas halama shumë vetbesim edhe me pas përkushtim shumë matë matë për punën që bëj që unë me qenë ujku. Më kupton. Wow. Mirë po, femra duna i kisha motivu në aspektin se nëse kanë ide që thanë, let i përkushtohen sa ma shumë edhe let edukohen sa ma shumë për profesionin që e zgjedhen me pas edhe për biznesin mandej që dojnë me pas për menagjimin sa ma të mirë të ati biznesi se me punë gjithçka arrihet, s'ka gjithçka që nuk arrihet. Të kenë më tepër guxim, të kenë më tepër vetbesim dhe ti përkushtohen maksimum asaj çka duhet të bëjnë. Edhe nisën të ashtoj? Të mos tremen që të kërkojnë di. Absolut, ja. Po, absolut, ja. Po, dume përmbyll emisionin me storjen që e folëm pak më herët. Por ju jeni kyç në odën ekonomike veritërën edhe keni hasë disa paraqykime dhe diskriminime. Një dhëmë full me bura. E vërtet, ka qenë guxim. Ka qenë viti 2013, ku zakonisht në shtetin ton, ishte ajo regula që në biznes janë vetëm burat. Dhe në oda e burave të kështë. Oda e burave, oda ekonomike e biznesit nuk duhesht të quhet, sepse aty ishin 100% vetëm burat. Dhe në fillimet e mija, kur unë kam hy në odën ekonomike, ka qenë ai procesi që ty hish në mesin, sepse thash ajo pjesa që i shef gjithmon burat bëjnë biznes, edhe gratë, hej, katolik, s'mund gruja e të bëjnë biznes. Edhe ka qenë ai paragjykimi më i madhë që më shbo në atë ko, sepse unë isha vajzë, isha grua, isha motër e dikujt, edhe vërtet ka qenë shumë sfiduese për mu. Të hysh në një ambient ose në një vend ku meren me biznese, do me thonë, vetëm burat edhe ty hysh si femër, të barazohesh me to, paragjykimet njëherë vishin prej pjesës rrethit ku ti jeton, edhe pastaj në pjesën që u jepet hapësirë edhe pjesës më gjerë. Mirë po, ajo nuk më ka bo problem, ka qenë sfit për mu, sepse ty hysh në një takim biznesi me gjithë biznismen tjerë në ndodhë të që ne mbajshim mbledhjet me orë të gjata, do më thonë, sepse vendime kishte ndryshimet statutare të ligjeve në dhomë në shtetë, dhe normal, unë isha ajo që lëbojsha gjithë kohën, unë jam shumë fanderuse për përkrahjen maksimale të gjithë antarve të odës që janë aty, duke njësë prej të kryetarit e nën kryetarët, dhe antarët e dhomës që jam biznismen shqiptar, që ato na kam po përkrajen maksimale, që unë të vazhdoj të jem aty, sepse më kanë logarisë një motër të vetën, më kanë logarisë një vajzë të vetën, sepse ishin mosh babit, edhe më kanë dhëmë përkrajen maksimale që unë të i kaloj ato paragjykime dhe të i kaloj atë sfit. Dhe sot jemi normal, unë i përshëndes dhe zonjat, shoqet, miket, koleget e mija që janë në dhomë, edhe gjitha, sepse atëherë në atë kohë ndaj të vendosëm që të bëjmë edhe të hapim grupacionin e grave afariste në kuadër të odës. Wow. Në atë kohë ka qenë dhe tash i kemi mundësi që të aplikojnë dhe të regjistrohen të gjitha gratë, vajzat e reja që merren në biznes të kyçen dhe të antarësohen në grupacionin e grave afariste. Dhe e kanë shumë të lehtë sepse i marrin informatat aty, marrin përkrajen maksimale, kontakte, sepse për gjithë institucionet është shumë më e lehtë pastaj të kyçesh në institucion të shkosh trokasër sepse visi antare e odës. Kështu që kjo është pjesa. Nisa na e të kalum kohën që verifikojnë për bitet. Nese vazhdo, në nuk në dalë, është interesant për vjen. Mu do të një falemderu shumë që keni qenë pjesë e më pasit tonë edhe që i ndajt kretet eksperiencën e juj. Koha kaloj shumë shpejt edhe realisht e di që du të më përkushtu 100% nëse du me arrit një sen në biznes. Që ta e më sova onë për i bisedës. Unë për me jam shumë e motivuar momentalisht sepse mentorët i ki gëzohem shumë të me thonë zdi unë jam shumë e gëzohem momentalisht prej kritik të në që i keni fore dhe që am keni tregu edhe jo me fat që ju kom taku juve sot unë dhe ne jemi me fat realisht vetëm për para edhe mos hezitoni të realizoni dëshirat edhe ëndra që i keni faleminderit shumë faleminderit qa njerës qa njerës.